Në 24 orët e fundit, në vendin ton janë shëruar 47 pacientë infektuar me COVID-19. Sipas qyteteve, janë shëruar 9 pacientë në Shkup, 9 në Kumanov, 8 në Prilep, 13 në Tetov, 1 në Ohër, 5 në Gostivar, 1 në Kriva Palang dhe 1 në Koçani. Numri përgjithshëm i personave të shëruar nga COVID-19 tashmë shkon në 992, njoftojnë nga Ministria e Shëndetësisë. Ndërkaq me 5 rastet e fundit, vetëm në regionin e Gostivarit, ku bën pjesë edhe Komuna e Vrapçishtit dhe ajo e Mavrovës, shkon në 12 numri të shëruarve. 3 raste mbeten ende aktive, ndërsa 2 persona tashmë kanë ndëruar jetë. Kështu deklaron kryetari i Komunës së Gostivarit, Arben Taravari, dhe kryetari i shtabit të emergjencës në këtë komunë që u ngrit më njëherë pas shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme në vendin tonë. Deri më sot informata që kemi pri entit për epidemiologji apo Institutit për Shëndet Publik në Gostivar sot kemi 2 raste aktive, të cilët janë në gjendje relativisht të mirë, shumë të mirë shëndetësore, jam në komunikim të rregullt me ato pacient, dhe një rast e kemi, vetëm një rast ka mbetur në Vrapçisht, dhe më thënë gjithësit në ish komunën e Gostivarit, Vrapçisht, Mavrov dhe Gostivar, kemi vetëm 3 raste aktive, prej gjithësit ju e dini në Gostivar, prej fillimit të pandemis, deri më sot, janë regjistruar 17 raste, prej të cilave 2 mbaruan letalisht fatkeqësisht, 3 raste i kemi aktive, 2 në Gostivar dhe 1 në Vrapçish, dhe rastet tjera, gjithësit 12, janë të shëruar komplet. Kështu që Gostivari konsiderohet si një prej qyteteve që e ka menaxhu mundse më me sukses, kryesisht duke u faleminderuar disiplinës qytetarë. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit janë realizuar 113 teste, prej të cilave 7 kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Sipas qyteteve, një rast është paraqitur në Shkup, në Tetov 4 raste, në Prilep 1 dhe Kratov 1. Me statistikat e fundit, numri përgjithshëm i të diagnostifikuarve me COVID-19 në vendin tonë shkon në 1518. Fatmirësisht, asnjë rast i ri nuk është regjistruar në Gostivar gjatë 24 orëve të fundit.